arritur të marrim unanimitet në vendimmarrje. Pra ne kemi paraqitur të gjitha mundësitë në mënyrë që të paktën të japim një lloj mesazhi Ballkanit Perëndimor, të paktën të mos shkëputen vendet pra të shkojnë së bashku në këtë proces, sepse është e vërtet që njohja e arritjeve i duhet bërë sipas arritjeve personale. Do doja që të kujtoja çfarë tha zoti Hahn, se gjithsesi duhet mbetemi entuziast dhe unë gjithashtu jam optimiste se mbase këshilli mund të jap një vendim pozitiv për zgjerimin, pra për hapjen e negociatave për të dyja vendet, edhe Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pra, keni diçka për shtuar, zoti Komisioneri? Jo tamam, por dua të shfrytëzoj mundësinë për t'ju drejtuar të gjithë qytetarëve, themi se ne nuk jemi në gjendje të gjejmë një marrëveshje. Pra nuk është një moment lavdije ky për ne, por ne kemi vepruar, jemi përpjekur edhe në të ardhmen, edhe në të kaluar, në mënyrë që mos të shkëputet ky proces. Ne jemi përgjithsesi mbetemi të përkushtuar për këtë proces dhe shpresojmë që gjërat do të ecin. Angazhimi i Komisionit Europian është shumë i fortë, por tashmë po flasim për gjëra substanciale, pra tani po flitet për ndryshim të metodologjisë, pra të zgjerimit të BE-s. Dhe kjo është diçka që, si ta them, le të themi, pra ndryshon ndjesitë e asaj çfarë bëhet, por siç thatë ju me të drejtë, ky është një proces që bazohet tek merita dhe të dy vendet i kanë përmbushur kërkesat dhe ne gjithashtu duhet të përgjigjemi, tani të bëjmë pjesën tonë. Pyetja tjetër nga Agjencia e Lajmeve Maqedone. Do doja të dija se ku e gjeni arsyen ju për këtë optimizëm që ju thoni se do ketë një vendim pozitiv të Këshillit Evropian. Ku e gjeni këtë dhe ku e keni bazën e këtij optimizmi? Sepse është paktën është hera e tretë që i rikthehemi kësaj çështje. Sepse ka disa vende të Unionit që janë kundër një vendi, disa të tjerë janë kundër të dyve, pra ku e gjeni optimizmin? Edhe një pyetje personale për Komisionerin Hahn. A ndjeni ju, a keni ju ndonjë ndjenjë përgjegjësirie për faktin se ju keni insistuar që të dy vendet të kalonin këtë proces, dhe jo secili bazuar në meritën e vet? Bazuar dhe flet Ministra e Jashtëm e Finlandës, pra herën e parë kur e kemi diskutuar, ne kemi thënë që Maqedonia e Veriut është diskutuar në nivelet më të larta, pra e kemi diskutuar këtë gjë edhe në kontekstin vital, pra sa jetësore është për Maqedoninë e Veriut, dhe prandaj këtu bazohet optimizmi jon. Dhe prandaj edhe vendet e Bashkimit Europian kanë qenë pozitiv, por edhe për Shqipërinë, sepse njerëzit, qytetarët në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut duan që t'i hapet kjo perspektivë. Pra, në të kaluarën, pra Bashkimi Europian ka bërë, pra është angazhuar në këtë proces, ka kërkuar të përmbushin detyrat dhe tash është koha që të përgjigjet dhe të bëj detyrën e vet. Pra s'kam të shtoja asgjë ndaj kësaj, prandaj edhe unë jam besim plot dhe kam besim tek liderët e BE-s se ata do të shohin të gjithë panoramën e plot dhe do të gjenë një zgjidhje e cila të jetë të përmbush pritshmëritë e këtyre dy vendeve, por edhe qytetarëve. Dhe pyetja juaj për përgjegjësinë time personale, mendoj se unë kam qenë mjaft i angazhuar në 5 vitet e mia, e kam treguar këtë gjë
Pra nuk mund thuhet në base maksimumi i suksesit, por nuk di nëse të tjerët do t'ishin në të njëjtin nivel në vendin tim. Unë kam bërë maksimumin tim, por në këtë moment natyrisht edhe unë jam një lloj i zhgënjur për arsye të ndryshme. E di që edhe qytetarët në Maqedoninë e Veriut janë të zhgënjur dhe natyrisht ne jemi përgjegjës për këtë. Sepse ne duhet të jemi në gjendje që t'i mbështesim, natyrisht që e keni parasysh që 25 vende jemi dakord, jemi pro kësajt. Edhe kjo ka qenë jo vetëm sot, por edhe qershorin e kaluar. Kjo panoramë. Thank you, Philippe Renier from the newspaper Le Soir in Brussels. It's quite the same question as Tanya just asked, but a question more precise to Commissioner Hahn, if I may. Did you receive any concrete sign that President Macron could change his mind? A keni marrë ndonjë sinjal nga presidenti Macron sa ai mund të ndrojë ide, pra mendim mbi qëndrimin? Pra keni ndonjë informacion të fundit, për shembull para 2 orëve, apo thjesht duhet të kryqëzojmë gishtat dhe të shpresojmë se Zoti Macron do ndryshoj qëndrim pas 2 ditësh? Shikoni, le themi, toka e dritës i referohet Luksemburgut, duhet na mbush me shpresë të gjithëve, nuk kam ndonjë indikacion të veçantë, por të them që nëse ne shohim perspektivën politike, mendoj se nuk mund përjashtohet mundësia që edhe vetë siç tha presidenca finlandeze që të gjendet një mënyrë teksa përplasen interesat e ndryshme, të gjendet një rrugë, por çfarë duhet është që të jepet sinjali politik që ata të hapin dritën jeshile për të hapur negociatat. Nuk është thjesht një marrëveshje që kryhet të njëjtën, pra që arrihet të njëjtën dhe të premten fillon më njëherë procesi. Jo, pra flitet që të hapen kapitujt e parë, kapitujt 23 dhe 24, që kanë të bëjnë me shtetin e së drejtës. Pra këto janë element të procedurës që nisin, por që procesi, le themi, fillon me këto 2 kapituj. Pra, por gjithashtu që të hapësh këto 2 kapituj, duhet të plotësohen edhe shumë kritere tjera, të shikohen arritje dhe natyrisht prap do kërkohet dakordësia e gjithë vendeve anëtare edhe për këto kapituj. Por për momentin ajo çfarë kërkohet është vetëm një sinjal politik. Pra të thuhet që këto 2 vende duhet i hapet dritë e jeshile në mënyrë që komisioni të përgatitet që ata të hapin këto 2 kapituj në gjysmën e parë të vitit të ardhshëm. Edhe më pas të vazhdojmë me procesin e negociatave reale. First question for Finnish minister. There have been Kemi një reports pyetje today nga that you have Shqipëria. proposed a new draft that divides Pra Albania and është e North vërtet që ju Macedonia. keni përgatitur Is it një true? draft që e And ndan if in Shqipërinë case, nga why Maqedonia e this Veriut në proposal? vendimarrje. The second Mund ta dim question is pse for e Mr. keni Hahn. këtë Mr. Hahn, vendimarje. can you, Dhe pyetja tjetër për reconfirm zotin again, please, Han, that a in mund të na case, rikonfirmoni there will be sërish se not a positive nëse nuk do të decision ketë for një Albania, vendimarje this will be pozitive për because Shqipërinë, of, kjo do the ndodh problems that për EU shkak të have, problemeve and not because që Tirana has vetë ka not bëj fulfilled, dhe jo se its Shqipëria nuk i ka homework, let's say. përmbushur Thank you. detyrat e saj. Yes, I said already earlier, but I'm happy Siç to thash më repeat herët, that we por did mund ta the përsëris. Pra, best we can ne in bëm më order të mirën që to mundëm reach an agreement. për të arritur një We marrëveshje. searched every possible opportunity. We Ne explored kemi all the eksploruar possibilities. çdo lloj mundësie, We did çdo almost lloj everything we hapësire, can. kemi bërë gjithçka që We were not mundëm. able to reach an agreement Por nuk ishim në today, gjendje të so arrinim një what we marrëveshje did sot. Pra, is a sort of bridging the çfarë European bëm, Council. le themi bëm And një they are punë all the para reason përgatitore to që do t'i kaloj remain tashmë Këshillit optimistic Evropian. yet realistic.
Pra, mbase jo shumë optimist, por realist, diçka në mes, pra optimizmit dhe realizmit. Por natyrisht që ka sërish edhe çështje të tjera për diskutuar, se ç'është edhe çështja e Turqisë për shembull, ka natyrisht mjaft ndërgjegjësim se vendet e Bashkimit Europian tashmë duhet të reagojnë, duhet i përgjigjemi vendeve të tjera, edhe dy vendeve që janë në proces. Pra, siç e tha zoti Hahn, ky proces nuk fillon me një herë. Pra, ky proces, nëse hapet drita e jeshile, do të ndodhi vitin tjetër. Pra, nuk do ndodhi me një herë nesër, ndërsa deri në momentin që të bëhen vende antar, do duhen vite të tëra. Çfarë duhet? Pra, duhet vetëm kurajo nga udhëheqësit e Bashkimit Europian dhe përpasoj ne mbetemi besim plot se ne sot bëm gjithçka që mundëm, që patëm ne mundësi të bënim. Siç e kemi thënë disa herë, të gjitha vendet anëtare kanë rënë dakord sërish me unanimitet që ta çojnë përpara një lloj listë me kushte që duhet plotësojnë të dy vendet anëtare. Dhe sipas vlerësimit ton, këto dy vende i kanë kryer këto detyra. Nga një herë, vendet anëtare i shohin nga një pikpamje shumë teknike, por duhet kujtoj që kishte disa kushte specifike që duheshin përmbushur dhe u përmbushën. Por natyrisht që vendimi final i vendeve anëtare përfshin edhe element politik, të cilat le të themi nuk janë pjesë e vlerësimit teknik që ne si Komision Europian kemi bërë. Politika e brendshme, situata e brendshme politike në Shqipëri nuk ishte krejt e përshtatshme për gjithë këtë. Por ne si BE nga ana tjetër mund të them se kemi 4 vende anëtare të cilët po kundërshtojnë fort së brendshmi. Pra, dhe të mendoni që ne nuk kemi vetëm një qeveri, ne kemi shumë. Pra, duhet negociuar me secilin. Pra, një lloj siç bëhet në çdo familje, bëhet më e mira. Shpresoj se duhet të bëjmë më të mirën dhe të jemi të ndershëm me njëri tjetrin për të patur edhe për të dhënë vlerësimin e duhur. Edhe një pyetje të fundit. Maria Divitarova, Telma Televizia, Macedonia, for both of you. You have just said that 25 countries were Sa po thatë se 25 vende janë në favor të zgjerimit, cilët janë, ndërkohë që ka dhe vende tjera që kundërshtojnë, dhe pjesa tjetër nëse udhëheqësit e BE nuk japin dritën jeshile për këto dy vendet, a prisni që të ketë një krizë politike në të dy vendet, pra edhe në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut? Nuk do doja t'ju jepi emrat e vendeve që i kundërshtojnë. Pjesa pozitive është se shumica janë pro, pra shumica ishin pro hapjes negociatave të antarësimit. Pra, mendoni në këtë perspektivë një lloj siç po bëjmë edhe ne. Edhe të kemi shpresë në të ardhmen. Duke patur parasysh zhvillimet pozitive në Ballkanin Perëndimor, dua të përsëris që ata kanë bërë detyrimet e tyre dhe ne duhet i përgjigjemi vendeve të Ballkanit Perëndimor. Sepse shikoni për shembull çfarë ka bërë Maqedonia. Ai vend ka ndruar edhe emrin e vet. Pra tani është koha e Europës që t'i përgjigjet, e Bashkimit Europian. As unë nuk dua të spekuloj me emra konkret, por shpresoj se tashmë u tham gjërat. Unë duket sikur po përsëris veten, por jam sërish besim plot se udhëheqësit e BE-s do e korrektojnë vendimin ose mos vendimin e sotëm,
Dhe natyrisht me qenë se këto dy vende janë të etura për këtë proces, liderët e BE-s thjesht do ta kenë parasysh se sa masa të dhimbshme kanë ndërmarrë këto dy vendet. Dhe keni parasysh edhe kreditet, le të themi politike, që marrin ata që i kanë bërë këto gjëra, dhe unë nuk mund të përjashtoj që një vendimarrje negative mund të krijojë efekte pastaj në këto dy vende, por do shpresoja shumë që secili të qëndrojë i përkushtuar në fokusin e vet dhe të mos dorëzohet. Mua më kujtohet edhe mua kur vendi im, për shembull, së bashku me Finlandën dhe Suedin, donin të bëheshin vende anëtare, nuk ka qenë një rrugë e shtruar, ka pasur shumë vështirësi, ulje ngritje, pengesa. Pra kjo është një traditë të cilën ata që kanë hyrë brenda duan që edhe ata që janë jashtë ta kalojnë teksa të hynë brenda. Can I just quickly take the opportunity to thank Commissioner Hahn because he's Falenderoj komisionerin at the end of his current mandate. So your engagement to the enlargement policy has been truly European. Pra është momenti i falënderimit për zotin Hahn që është tash në mbyllje të mandatit. Also during the previous council, so now it's up to the Dhe tani i takon udhëheqësve të Këshillit Evropian të vendosin. Thank you very much.